Mjeku çudit botën, Shega shëron këto sëmundje, ja mosha që duhet t'i konsumojë urgjent. Shegët janë të ulëta në kalori dhe yndyrna, por të larta në fibra, vitamina dhe minerale. Përfitimet që e përfshijnë atë janë për shëndetin e zemrës, shëndetin në traktin urinar, qëndrueshmërinë ndaj ushtrimeve dhe më shumë. Janë fruta të rrumbullakëta të kuqe që përmbajnë në pjesën e brendshme të bardhë që është e mbushur me fara të ngrënshme, krokante dhe të lëngshme. Mund të njihet më së shumti për lëngun e saj me ngjyrë të kuqe. Sipas Healthysite, kombinimi i shegës në dietën tuaj mund të japë rezultate fantastike për moshat mbi 50 vjeç. Të mbushura me lëndë ushqyese dhe me elementë të fibrës, vitaminave dhe mineraleve, ato janë të mira edhe për mbrojtjen e organizmit. Antioksidantët që gjenden te shega ndihmojnë në mbrojtjen e qelizave të trupit nga dëmtimet e shkaktuar të radikaleve të lira. Shegët janë të pasur me antioksidantë dhe komponentë polifenolikë, duke përfshirë këtu antiocianinat, të cilat janë të rëndësishme edhe për rritjen e imunitetit.